السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Edhe sot do të përmend sahabët e betejës së Bedrit. Sahabi i parë që për të cilin do të flas sot është Hazret Muzahir bin Rafi'. Babai i Hazret Muzahirit ishte Rafi' bin Adi. Ai vinte nga fisi Banu Harith bin Harith të fisit Aus të Ansarve. Hazret Muzahir dhe Hazret Zuhair ishin vëllezër dhe të dy ishin xhaxha të Rafi bin Khudejgjit. Pra përmendet edhe Rafi bin Khudejgji, i cili edhe pse nuk ishte sahabi i Bedrit, por ai ka një pozitë në historinë islame. Pra edhe nipi quhe Rafe, edhe babai i tyre kishte emrin Rafe. Tani Rafe dua të flas edhe për nipin shkurtimisht, që ishte sahab, pra që ishte Rafe. Ai e paraqiti veten për të marrë pjesë në betejën e Bedrit, por i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam për shkak të moshës së tij të vogël e ktheu. Por në betejën e Uhudit e lejoi. Hazret Rafi mori pjesë në betejën e Uhudit, në betejën e Khandekut dhe në të gjitha betejat e tjera. Ditën e Uhudit armiku qelloi me një shtizë në brinjën e tij, shtizën e nxorën, por pjesa e përparme e shtizës mbeti në trupin e tij deri në fund të jetës së tij. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha për Hazret Rafiun që unë ditën e gjykimit do të dëshmoj për ty. Ai ndroi jetë në periudhën e Abdul Malik bin Marwanit në vitin 74 pas hijretit në moshën 86 vjeçare. Pra ky ishte nipi. Tani dua të them edhe për vllain e sahabit në fjalë, pra Hazret Zuhairit. Imam Buhariu thot që Hazret Zuhairi bashkë me vllain e tij morën pjesë në betejën e Bedrit. Edhe Imam Buhariu nuk e përmend emrin e vllait, por komentuesit e Buhariut tregojnë që vllai i Zuhairit ishte Muzahir. Gjithashtu, librat për jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam, Sabulul Huda wa Rishad, përmendet që për në lidhje me Zuhair bin Rafiun, që duke u referuar përsëri Buhariut, që vllai i tij Muzahir mori pjesë në betejën e Bedrit. Pra flitet për Muzahirin. Në librat që janë për jetën e sahabëve, siç është Asadul Ghaba, Al-Isaba, Al-Istiab e të tjera, flasin për Muzahirin
që ai mori pra nuk përmendet aq qartë për pjesëmarrjen e tij në betejën e Bedrit. Madje thuhet që ai mori pjesë në betejat pas betejës së Bedrit bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muzahiri ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Omerit. Yahya bin Sahli por huzuri shton që këta libra që flasin për pjesëmarrjen e tij në betejën e Bedrit janë më të besueshëm, refimet e tyre janë më të besueshme. Yahya bin Sahl bin Abu Hasma tregon se Hazrat Muzahir bin Rafi Harthi, pra sahabi në fjalë, erdhi tek babai im dhe solli disa punëtor të fuqishëm nga Shami, pra nga Siria, për të punuar në tokat e tij. Kur ata mbritën në Khaybar, qëndruan 3 net aty, hebrejt i nxitën punëtorët për të vrarë Muzahirin, edhe më pas atyre u dhanë edhe 2 ose 3 hanxhar. Kur Hazrat Muzahiri doli nga Khayberi dhe ishte në vendin Sibar, që është 6 milje larg nga Khayberi, këta punëtor e sulmuan Hazrat Muzahirin edhe ja qanë stomakun edhe e martirizuan. Më pas u kthyen në Khayber, ku hebrejt u dhanë ushqime dhe shpërblime edhe i nisën përsëri drejt Sirisë edhe këta mbritën në Siri. Kur Hazrat Omar bin Khattabi e mori lajmin e trisht, tha që unë po nisem drejt Khayberit, do t'i shpërndaj pasuritë e tyre dhe do të vendos kufit dhe pra tregoj që do të hakmerrem edhe do t'i dëboj hebrejt nga ai vend, sepse i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në lidhje me ta kishte thënë që unë nuk do t'ju jap vend derisa Allahu i madhrishëm nuk ju ka dhënë vend këtu, edhe Allahu ka porositur që t'ju të bëjë ju. Kështu që Hazrat Omer radhiyallahu anhu kështu veproi. Kjo ngjarje e martirizimit të Muzahirit ishte e vitit 20 pas hijretit. Sahabi tjetër për të cilin do të flas sot është Hazrat Malik bin Qudama. Babai i Malik bin Qudamas ishte Qudama bin Qudama bin Arfaja, kurse sipas një rëfimi tjetër, gjyshi i tij nuk ishte Arfaja, por Harith. Pra emri i gjyshit të tij ishte Harith. Ose përmenden të dy emrat. Hazrat Maliku vinte nga fisi Banu Ghanam i fisit Eus të Ansarve. Hazrat Maliku bashkë me vllajin Hazrat Munzir bin Qudama morën pjesë në betejën e Bedrit. Më pas ai mori pjesë edhe në betejën e Uhudit. Sahabi i radhës është Hazrat Khuraim bin Fatik. Hazrat Khuraim bin Fatiku vinte nga Banu Asad, pra nga fisi Banu Asad. Babai i tij ishte Fatik bin Akhram. Dhe gjithashtu Akhram bin Shaddad përmendet emri i tij, të dy emra pra. Nofka e këtij sahabi ishte Abu Yahya dhe sipas një rëfimi tjetër Abu Ayman, sepse ai kishte një djalë që quhej Hazrat Ayman bin Akhram. Hazrat Khuraim bin Fatik bashkë me vllajin e tij Hazrat Sabra bin Fatik morën pjesë në betejën e Bedrit. Dhe sipas një rëfimi Hazrat Khuraimi mori pjesë edhe në marrëveshjen e Hudaybiyes. Sipas një rëfimi të panjohur, Hazrat Khuraimi dhe djali Hazrat Aymeni pranuan Islamin kur pas çlirimit të Mekës pranoi fisi Banu Asad Islamin. Ndërkohë, rëfimi i parë është më i drejtë që Hazrat Khuraimi mori pjesë në betejën e Bedrit, edhe Imam Bukhariu në librin e tij At-Tarikhul Kabir e përmendi si sahab të betejës së Bedrit. Hazrat Khuraimi bashkë me të birin më vonë shkuan në Kufa dhe sipas një rëfimi, këta të dy u vendosën në qytetin Raqqa, që gjendet në te lumi i Ferat,
Dhe të dy në periudhën e Hazrat Amir Muavias ndruan jetë. Hazrat Khuraim bin Fatiku përmend ngjarjen e tij se si e kishte pranuar Islamin, duke thënë që u nisa në kërkim të deveve të mia, duke I ndjekur gjurmët e tyre më zurinat. Atëherë I gjeta në tek burimi I famshëm I quajtur Abraqu Dhu'uf, që I përket fisit Asad bin Khazima, që gjendet në rrugën nga Medina për në Basra. Atëherë I lidha dhe I mbështeta tek njëra prej deveve për të kaluar natën. Ai thotë që këto ishin ditët e para të pasmërgimit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Unë me zë të lartë thash, duke ndjekur traditën arabe para Islamit, kërkoj mbrojtjen e të Zotit të kësaj lugine. Pra Khuraimi thotë që në kohën e jahilietit kështu thoshin njerëzit, kur dikush kalonte natën në një vend të panjohur, ai kërkonte mbrojtje nga banorët e asaj lugine dhe nga njerëzit naiv të asaj lugine. Dhe thotë që kur po thosha këto me zë të lartë, atëherë dikush më thiri në vargje duke thënë që Zoti të mëshiroft, kërko mbrojtjen e Zotit të madh, që është haramin e harami, dhe kërkoje njësinë e tij, atëherë ai do të shpëtojë ty nga gjindet dhe nga kilometra apo nga milje e largta gjindet nuk mund të afrohen dot ty. Dhe prej teje do të burojnë vetëm mirësi dhe takva. Hazrat Khuraimi tha, duke u përgjigjur, o thirrës, këtë që thua ti është diçka e mirë apo thjesht po më devion? Pra, për këto gjëra ishin të çuditshme. Thirrsi tha që këto fjalë janë nga I dërguari I Allahut, që solli Yasinin dhe Hamimat, dhe më pas solli edhe sure të tjera të bukura, dhe të gjitha ato sure I kanë këto fjalë, dhe ai ka ndaluar nga shumë gjëra edhe ka lejuar shumë gjëra. Ai na porosit për namazin dhe agjërimin, I ndalon njerëzit nga të këqijat, ato që njerëzit I bojnë për shkak të ignorancës së tyre. Hazrat Khuraimi thotë që unë I thash, Allahu të mëshiroft, kush je ti? Ai tha, unë jam Malik bin Maliku. Mua më dërgoi I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam drejt Nejdit për kryetarët e Nejdit. Hazrat Khuraimi tha, në qoftë se unë do të kisha një njeri I cili të kujdese për devet e mia, unë patjetër do të shkoja tek ai I dërguar. Pra I pëlqyen fjalët e njësisë së Zotit, edhe do ta besoja, tha Hazrat Khuraimi. Malik bin Maliku tha, mirë, unë marr përsipër që të kujdesem për devet e tu, dhe inshallah do t'i çoje deri tek shtëpia jote. Shëndoshe mirë. Atëherë Khuraimi thotë që e rregullova njërin prej deveve dhe e hipa në të dhe erdha në Medinë, të tjerat t'i dorëzova Malik bin Malikut. Mbrita në një kohë kur njerëzit po përgatiteshin për namazin e xumas. Dhe unë nga që isha edhe I lodhur, mendova ta mbarojnë një herë namazin njerëzit, pastaj t'i takoja. Atëherë ula deven, kur Hazrat Abu Zer doli, më tha, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë që të hyje në shtëpi, në brenda. Atëherë u futa brenda, kur më pa mua ai, çfarë ndodhi me atë plakun I cili të dha garancin për devet e tua? E di? Ai
ti çoj dhe vet deri te shtëpia jote, shëndoshe mirë. Pra Zoti i Madhërisëm gjithë këtë ngjarje kishte treguar profetit sallallahu alaihi wasallam nga e padukshmja. Hazrat Khuraimi thot që duke dëgjuar këtë, Allahu e mëshiroft. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha, po Allahu e mëshiroft. Më pas Hazrat Khuraimi tha, unë dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Dhe kështu në mënyrë shumë të bukur ai e pranoi Islamin. Kjo është ajo ngjarje që ai e ka rrëfyer vetë se si e kishte pranuar Islamin. Hazrat Khuraim bin Fatiku ishte një njeri kishte një natyrë të pastër, ishte vetë edhe i pastër, donte pastërtinë, vishe bukur përpara se të bëhej musliman, edhe pantallonat i vichte shumë të gjata dhe flokët i linte të gjatë. Në Mustadrik Hakim përmendet një hadith ku Hazrat Khuraim bin Fatiku thot që një herë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi dhe më tha, o Khuraim, në qoftë se nuk do të kishe dy gjëra, ti do ishe një njeri shumë i mirë. Ai tha, prindërit e mi u fljofshin për ty, o i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, më thoni cilat janë ato dy gjëra. Profeti tha, këto zgjatja e flokëve të tu dhe zgjatja e pantallonave, sepse në atë kohë pantallonat i zgjasin për shkak të mburjes, për shkak të krenarisë. Hazrat Khuraimi shkoi, i shkurtoi flokët edhe i shkurtoi edhe pantallonat. Dhe një rrëfim tjetër përmendet në lidhje me këtë në Tarikhul Kabir, që Hazrat Ibni Hanzalia tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, Khuraim Asadi, sa njeri i bukur do të ishte në qoftë se nuk do t'i zgjaste flokët deri poshtë shpatullave dhe në qoftë se nuk t'i zgjaste pantallonat kaq gjatë. Sepse në atë kohë njerëzit, siç u thash, i zgjasin për shkak të mburjes, për të treguar pozitën e tyre. Kur Hazrat Khuraimi e mori vesh, ai mori një briskë dhe i shkurtoi fjalët deri te veshët dhe edhe pantallonat deri tek afërnyes, sepse kështu ishte edhe praktika e profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse në atë kohë njerëzit i zgjasnin pantallonat për shkak të mburjes dhe për flokët thoshte që nuk duhet të përngjajnë burrat grave. Sahabi në fjalë mori pjesë në fitoret e Shamit në kohën e Hazrat Umerit. Hazrat Qais bin Abu Hazim dhe Hazrat Amir bin Shabi rëfejnë se Marwan bin Hakami i tha Hazrat Ayman bin Khuraimit, pra djalit të këtij sahabi, përse nuk na bashkohesh në betejë? Ai tha, babai dhe xhexhai im morën pjesë në betejën e Bedrit, edhe ata më porositën që nuk duhet të luftoje me askën që thot la ilaha illallah. Hazrat Aymeni i tha Marwan bin Hakemit gjithashtu që në qoftë se ti do të më sjellësh shpëtimin nga xhenemi, atëherë do të bashkohem me ty. Marwani tha, largohu prej nesh. Ai doli edhe këndonte këto vargje. Përkthimi i tyre është që unë nuk do të luftoj kur kundër askujt i cili thjesht i këndon ndonjë mbreti tjetër të Kurejshve, sepse ai do ta ketë mbretërinë e tij kurse unë do ta marr mëkatin si për meje. A mund të vras ndonjë musliman pa asnjë faje? Në qoftë se do të bëj një gjë të tillë, unë sado që të jetoj nuk do të ketë vlerë jeta ime as pak. Duke parë gjendjen e muslimanëve të sotëm, kuptojmë se sa larg kanë përfunduar nga mësimet e sahabëve. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Muamir bin Harith. Hazrat Muamir bin Harithi vinte nga fisi Banu Juma i Kurejshve. Babai i tij ishte Harith bin Muamir, ndërsa nëna Qutayla binti Maz'un, edhe kështu pra ajo ishte motra e Hazrat Usman bin Maz'unit, dhe kështu Hazrat Usman bin Maz'uni ishte daja e këtij sahabi. Hazrat Muamir kishte edhe dy vëllezër të tjerë, Hatibi dhe Hatabi, e të tre këta e pranuan Islamin përpara se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam të futej në Dari Arqam. Hazrat Muamiri
llogaritë në sahabët as-sabiqun al-awwalun, domethënë sahabët e parë. Hazrat Aisha binti Qadama thotë që nga Banu Mazunit Hazrat Usman, Hazrat Qudama, Hazrat Abdullah, Hazrat Saib bin Usman bin Mazun dhe Hazrat Muamr bin Harith, këta pra mërguan nga Mekka në Medinë edhe qëndruan në shtëpinë e Hazrat Abdullah bin Salama Ajelanit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes Hazrat Muamirit dhe mes Hazrat Muaz bin Afraut. Hazrat Muamir bin Harithi mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit dhe betejën e Uhudit dhe betejën e Hendekut. Hazrat Muamir bin Harithi ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Omerit, pra në vitin 23 pas hijretit. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Zuhair bin Rafi. Ky është vllai i sahabit që sa u përmenda, pra vllai i Muzahirit. Hazrat Zuhairi ishte një ensar dhe që vinte nga fisi Banu Harsa bin Harithit i fisit Aus. Hazrat Zuhair bin Rafi kishte një djalë që quhej Usaid, i cili gjithashtu ishte sahab i profetit. Hazrat Zuhairi ishte xhaxhai i Rafi bin Khudejit, dhe për Rafiun e kam përmendur pak më sipër. Gruaja e Zuhairit ishte Fatima binti Bashir, që vinte nga Banu Adi bin Ghanam, pra nga fisi Banu Adi bin Ghanam. Hazrat Muzahiri dhe Hazrat Zuhairi ishin vëllezër, siç u thash, të dy morën pjesë në betejën e Bedrit. Sipas 2-3 rrëfimeve që nuk kanë marrë pjesë, por shumica e rrëfimeve thonë që ata morën pjesë në betejën e Bedrit. Hazrat Zuhairi mori pjesë edhe në bejtin Aqaba të dytë dhe betejën e Bedrit dhe betejën e Uhudit dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Rafi bin Khudejji rëfen përmes xhaxhait të tij Zuhair bin Rafiut, që Hazrat Zuhairi tha se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ndaloi nga diçka që ishte shumë dobiprurse për ne. E pyeta, ajo që tha profeti sallallahu alaihi wasallam duhet ishte e drejtë. Zuhairi shtoi që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më thiri, më pyeti se çfarë bëni me arat tuaja. I thash që ne u japim të tjerëve me kushtin që ata të na japin të vjelat e asaj pjese që janë afër, që atyre pjesëve që janë afër hullive të ujit, sepse aty ka të vjela të mira, edhe gjithashtu në hurma dhe në drithra ne të merrnim një vesk në disa vesk. Një vesk kishte 60 sa dhe një sa ishte barabart me 2.5 kg, pra 2 kg e gjysmë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ndaloi dhe tha se ju vetë duhet të lëvroni tokën ose duhet të lini të pa lëvruara. Rafi tha, unë dëgjova dhe kështu do të veproj, dhe më pas vetë do të lëvronin ose do të jepim tjetër kujt në atë formë që edhe ai të merrte pjesën e vet mjaftueshme, edhe ne të merrnim të drejtën tonë. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Amr bin Ayas. Hazrat Amri vinte nga Jemeni dhe ishte aleat me fisin e ansarve Banu Lawzan. Babai i tij ishte Ayas bin Amr. Sipas një rrëfimi tjetër, gjyshi i tij kishte emrin Zaid. Hazrat Amri mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Amri ishte vllai i Hazrat Rabi bin Ayasit dhe Hazrat Warqa bin Ayasit, dhe 3 vëllezër morën pjesë në betejën e Bedrit. Sahabi tjetër është Hazrat Mudlij bin Amr. Emri i tij njihet edhe Mudlaj. Ai vinte nga fisi Banu Hajar, që është dega e fisit Banu Sulejmit, dhe ishin aleat me Banu Kabir bin Ghanam bin Daudanit, edhe sipas një rrëfimi tjetër aleat me Banu Amr bin Daudanit, edhe ata më pas ishin aleat me Banu Abdi Shamsit.
Hazrat Mudliji mori pjesë në betejën e Bedrit bashkë me dy vëllezërit e tjerë, Hazrat Sakhfi bin Amr dhe Hazrat Malik bin Amrit. Hazrat Mudlij bin Amri mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Bedrin, Uhudin dhe të tjerat. Hazrat Mudlij bin Amri ndroi jetë në vitin 50 pas hijretit në periudhën e Hazrat Amir Muawiyas. Sahabi tjetër që do të përmend sot Hazrat Abdullah bin Suhaili. Hazrat Abdullah babai i tij ishte Suhail bin Amri dhe nëna e tij ishte Fakhta bin Amri. Vllai i tij ishte Abu Jandal, Abdullahu ishte i madhi në moshë nga Abu Jandali. Nofka e Abdullahut ishte Abu Suhaili. Hazrat Abdullah bin Suhaili vinte nga fisi i Qurayshve, Banu Amir bin Lawi. Ibn Ishaku thot që ai ishte ndër mërgjimtarët pra të Abisinis që kanë bërë hijretin e dytë në Abisini. Kur Abdullah bin Suhaili u kthye nga hijreti i Abisinis, hijreti i dytë i Abisinis, babai i tij e mori dhe e detyroi të kthehe nga feja. Pra Hazrat Abdullah bin Suhaili në dukje tregoi se ishte kthyer nga Islami dhe përsëri ishte përfshirë në fenë të parëve, dhe më pas u bë gati për të marrë pjesë në betejën e Bedrit, duke u rreshtuar në krahët e izujtarëve. Dhe pra u nis kështu drejt Bedrit. Pra i dha në zemër nuk e kishte këtë gjendje. Kështu Hazrat Abdullah bashkë me babain e tij Suhail bin Amri ishte në të njëjtën kafshë, pra udhtonte, dhe babai i tij as pak nuk dyshonte në heqjen dorë të djalit nga Islami. Në vendin e Bedrit, kur muslimanët u rreshtuan përballë idhujtarëve, atëherë Abdullah bin Suhaili vrapoi dhe shkoi në drejtim të muslimanëve duke u bashkuar atyre dhe pranoi Islamin përsëri në dorën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu në gjendjen kur ai ishte musliman e mori pjesë në betejën e Bedrit. Dhe në atë kohë ai ishte 27 vjeç. Babai i tij u zemrua shumë. Hazrat Abdullah bin Suhaili mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Bedrin, Uhudin dhe Khandekun. Ditën e qëllimit të Mekës, Abdullahu i kërkoi siguri, paqe për profetin sallallahu alaihi wasallam për babain e tij. Pra ai erdhi tek i dërguari i Allahut dhe tha: "O i dërguari i Allahut, a mund të jepni siguri babait tim?" Ai tha: "Ai është në siguri për shkak të sigurisë së Zotit të Madhërisëm. Ai duhet të dalë nga shtëpia." Dhe atëherë njerëzve që rrethonin profetit sallallahu alaihi wasallam tha: "Kushdo që shef Suhail bin Amrin të mos e shikojë me poshtrim. Pasha jetën time, Suhaili padyshim është njëri i mençur dhe i ndershëm, dhe një njeri i tillë nuk duhet të rri jashtë Islamit." Hazrat Abdullah bin Suhaili shkoi tek babai i tij dhe ja tregoi gjithçka që kishte thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në lidhje me të. Suhaili tha: "Pasha Zotin, profeti edhe në kohën e rinisë, edhe në kohën e pleqërisë ka qenë njëri i mbar." Atëherë ai e pranoi Islamin. Pas kësaj Hazrat Suhaili thoshte që Allahu i dha mirësi djalit tim më shumë se mua, pra djali im parakaloi në Islam se sa mua. Hazrat Abdullah mori pjesë në betejën Yamama në vitin e 12 pas hijretit, në periudhën e kalifatit të Hazrat Abu Bekrit, dhe aty ra dëshmor në moshën 38 vjeçare. Hazrat Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu në kohën e vet kur shkoi për të bërë haxh në Mekë, atëherë e takoi babain e Abdullah bin Suhailit edhe i bëri ngushëllime për
martirizimin e djalit të tij. Atëherë Hazrat Suhaili tha që un kam dëgjuar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që martiri, pra dëshmori, do të ndërmjetësojë për 70 veta në ditën e gjykimit nga fisi i tij. Edhe un shpresoj që djali im nuk do të fillojë nga për të ndërmjetësuar askën tjetër përveç meje. Pra do të ndërmjetësoj edhe për mua, thoshte ai. Një rrëfim tjetër thotë që Hazrat Abdullah jetoi gjatë edhe në moshën 88 vjeçare u martirizua në vendin e quajtur Gjavasa afër Bahreinit, dhe ky vend kishte rënë në dorët e muslimanëve në periudhën e kalifatit të Hazrat Abu Bekrit, pikërisht në mbretërinë Yamama në vitin 12 pas hijretit. Hazrat Yazid bin Harithi është sahabi tjetër që do të përmend. Hazrat Yazid bin Harithi vinte nga fisi i ensarve Khazraj dhe nga dega Banu Ahmar bin Haritha e këtij fisi. Babai i tij ishte Harith bin Qaisi dhe nana ishte Khasam, e cila vinte nga fisi Qain bin Yasr. Qaini ishte një fis në Yemen. Hazrat Yazidi njihe edhe nga nana e tij me emrin Yazid Khasam ose Yazid bin Khasam. Ai kishte një vëlla Abdullah bin Khasam. Mes atij dhe mes Umair bin Abdi Amrit, profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazërin. Ky i fundit njihe edhe me emrin Dhushumalain. Domethënë Ibn Hishami tregon në lidhje me Dhushumalainin që ati i thuhe kështu sepse ai punonte më shumë me dorën e majt. Ai kishte edhe një nof tjetër Dhul Yedain, domethënë njeriu i dy duarve, sepse përveç se punonte me dorën e majt, edhe dorën e djathtë e kishte shumë të fortë, madje duart i kishte të gjata. Edhe për këtë arsye ai njihe edhe Dhul Yedain, pra njeriu i dy duarve. Dhe siç u thash që pas mërgimit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazërin mes Umair bin Abdi Umrit Khazait dhe sahabit në fjalë që është Yazid bin Harithit. Hazrat Yazid bin Harithi dhe Hazrat Dhushumalaini të dy morën pjesë në betejën e Bedrit, edhe që të dy ran dëshmor në këtë betejë. Naufal bin Muawiya Daili ishte ai që vrau Hazrat Yazidin, dhe sipas një rrëfimi tjetër vrasi i tij ishte Tuaima bin Adi. Hazrat Yazid bin Harithi kishte disa deg hurmash në dorë, edhe ai ato i hodhi dhe filloi të luftonte gjersa ra dëshmor. Sahabi i radhës është Hazrat Umair bin Hamami. Hazrat Umair bin Hamami vinte nga familja Haram bin Ka'bit, që ishte nga fisi Banu Salma e fisit Khazraj të ensarve. Hazrat Umairi, babai i tij ishte Hamam bin Jamu dhe nana Navar binti Amir. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazërinë mes Umair bin Hamamit dhe mes Hazrat Ubaida bin Harith Matlabit. Dhe këta të dy morën pjesë në betejën e Bedrit dhe që të dy ranë dëshmor. Ditën e betejës së Bedrit, kur i dhujtarët u afruan shumë muslimanëve, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: përpara drejt xhenetit, gjerësia e të cilit është më e madhe se sa gjerësia e qiejve dhe tokës. Hazrat Umair bin Hamami pyeti: o i dërguari i Allahut, xheneti, ju po flisni për xhenetin?
edhe gjerësia e tij është më e madhe sa gjerësia e qiellit dhe tokës? Ai tha po. Atëherë ai tha bakhi në arabisht, në shprehje, domethënë urime. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, pse thua bakhi? Ai tha, o i dërguari i Allahut, pasha Zotin, unë gjithmonë dëshiroja që të isha banor i atij xheneti. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, ti je banor i atij xheneti. Hazrat Umair bin Hamami po merrte hurma nga koshi i shigjetave të tij dhe po i hante, dhe në atë kohë tha, unë nëse jetoj gjithsa të përfundoj gjitha këto hurma, për mua kjo është një jetë shumë e gjatë. Edhe i hodhi poshtë hurmat edhe u fut në fush betejë gjersa ra dëshmor. Dhe duke shkuar drejt betejës, ai këndonte këto vargje: Rakdhan ila Allahi bi ghayri zadin illa at-tuqa wa 'amal al-mu'adi was-sabr fi Allahi 'ala al-jihad inna at-tuqa min 'azami as-sidad wa khayru ma qada ila ar-rishad wa kullu hayyin falyanfad. Domethënë, prej Zotit ushqimi më i mirë për rrugë është takvaja, që është ushqimi për ahiretin, dhe unë do të duroj në rrugën e Allahut për xhihadin, dhe takvaja është arma më e fortë, dhe çdo kush është i gjallë do të vdes. Sahabin në fjalë e martirizoi Khalid bin Alami, edhe sipas disave e martirizoi një tjetër njeri, edhe thuhet që ky ishte një prej dëshmorëve të parë të ensarëve. Hazrat Hamid Ansari është një sahab tjetër. Hazrat Zubairi tregon që në Medinë ishte një tokë e vrazhd, plot me gur, dhe ai ka pasur një zënk me një musliman tjetër që ishte ensari, dhe zënka ishte grindja ishte për shkak të një hulliri të ujit që vadiste të dy arat të dyve, dhe kur këta shkuan të dy pra tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkuan zgjidhje, profeti i tha Zubairit që Zubair, me që ti e ke shtëpinë më përpara, pasi do të vadisësh arën, do t'ia lirosh shokut fqinjit hullirin e ujit. Ensari në fjalë me njëherë ju përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: o profet, Zubairi është djali i hallës tënde, edhe prandaj ti po jep vendimin në mbështetje të tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam u skuq dhe u zemrua, dhe tha që deri tani unë kisha folur që Zubairi të i bënte mirësi ty, por tani unë do të flas që Zubairi të marr të drejtën e vet. Pastaj i tha profeti Zubairit: Zubair, mbaje hullirin gjersa ara jote të mbushet plot me ujë, dhe pastaj lëshoje. Dhe pra profeti sallallahu alaihi wasallam në fillim kishte dhënë vendimin që të dy të merrnin sipas nevojës ujin edhe të gëzoheshin, por ky ensari nuk u kënaq, edhe Hazrat Zubairi thoshte që unë mendoja se ky ajet për këtë kishte zbritur: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Domethënë, për Zotin tënd këta nuk do të besojnë derisa nuk do të marrin ty si gjykatës në grindjet e tyre. Ky ajet përmendet edhe diku tjetër kështu: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Domethënë, për Zotin tënd ata nuk do të jenë besimtar derisa nuk do të marrin ty si gjykatës në çështjet e tyre për të vendosur, edhe më pas nga vendimi yt nuk do të gjejnë asnjë lloj ngërçi në zemrën e tyre.
në librat e historisë Al-Isaba Asudul Ghaba dhe në një komentim të Sahih al-Bukhariut thuhet që Ansari në fjalë që u grind me Hazret Zubairin ishte pikërisht Hazret Hamid Ansari, sahabi për të cilin po flasim, që ishte sahabi betejës së Bedrit, djalli gjithmonë sulmon fshetas. Megjithatë, për gjithë këta sahabë të betejës së Bedrit, Allahu i Madhrishëm ka thënë që unë i kam falur. Hazret Amr bin Muaz bin Numan Uthairia është sahabi i radhës. Hazret Amri babai i tij ishte Muaz bin Numani, kurse nana ishte Kabsha binti Rafi. Hazret Amr bin Muaz Ansari është vllai i kryetarit të fisit Ashhali, Saad bin Muadhi. Fisi i tyre, njerëzit e fisit të tij quhen edhe Ashhali, dhe një pjesë e madhe e njerëzve e këtij fisi pranuan Islamin. Hazrat Asim bin Amr bin Qatada thotë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërinë mes Hazrat Amr bin Muazit dhe mes Hazrat Umair bin Abu Waqas, i cili ishte vllai i Hazrat Saad bin Abu Waqasit. Hazrat Amr bin Muazi mori pjesë në betejën e Bedrit bashkë me vllain e tij Hazrat Saadin. Hazrat Amr bin Muazi ra dëshmor në betejën e Uhudit, të cilin e vrau Zirar bin Khattabi. Zirar bin Khattabi kur po e vriste Hazrat Amr bin Muazin dhe kur shtiza përshkoi gjithë trupin e tij, ai u tall dhe tha që tani mos e humb atë njeri i cili do të ta martoj ty me një hyrje sy madhe. Zirari nuk ishte musliman në atë kohë dhe përdori një ironi therse gjatë vrasjes. Zirari do të pranonte Islamin me njëherë pas çlirimit të Mekës. Hazrat Amr bin Muazi në kohën kur ra dëshmor ishte 32 vjeç. Zirar bin Khattabi, babai i Zirar bin Khattabit, pra Khattabi, ishte kryetari i fisit Banu Fehr dhe që ndërtoi një shtëpi për mysafirët për popullin e tij. Zirari ishte një prej luftëtarëve të Kurejshve dhe gjithashtu ishte një poet i shquar dhe ishte prej atyre 4 vetave që kishin kapërcyer edhe Hendekun. Ibn Asakir Dimashqi shkruan në librin e tij Tarikhi Dimashq që Zirari ishte sahabi, sepse pranoi Islamin pas çlirimit të Mekës dhe pranimi i tij njihet në historinë e Islamit sepse ai ishte një prej poetëve të shquar. Hazrat Masud bin Rabia është sahabi i radhës. Ai vinte nga fisi i Qara dhe që ishte aleat me fisin Banu Zahra. Nofka e Hazrat Masudit ishte Abu Umair dhe emri i babait të tij përmenden 3 emra: Rabi, Rabia ose Amir. Hazrat Masudi kishte edhe një djalë që quhej Abdullah. Fisi i Masudit një si recituesi i Kuranit në Medinë. Profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi, Hazrat Masud bin Rabia pranoi Islamin përpara se profeti sallallahu alaihi wasallam të hynte në Darul Arkam. Kur ai mërgoi në Medinë, profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërinë mes atij dhe mes Hazrat Ubayd bin Tayhanit. Hazrat Masudi mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit, betejën e Uhudit dhe betejën e Hendekut. Në kohën kur ai ndroi jetë, pra në vitin 30 pas hijretit, ai ishte 60 vjeç kur ndroi jetë. Zoti ia ngrit nivelet në xhenet gjithë këtyre sahabëve dhe mirësitë e tyre na mundsof që ti realizojmë. Pas kësaj shkurtimisht dua të them që nga gjumaja e ardhshme inshallah taala do të filloj xhelse salana e anglisë. Lutuni që kjo xhelse të bëhet
i bekuar në çdo aspekt. Ata që janë vullnetar të realizojnë detyrat e tyre me të gjitha aftësitë e tyre, gjithashtu edhe të luten Allahu të Madhërisëm që Zoti t'ua mundsoj siç duhet realizimin e detyrave, dhe ata të jenë të aftë të mirëpresin mysafirët e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam siç duhet. Si vjet, sektori i transportit do të ketë një punë shtesë nga një aspekt, sepse edhe për këtë ata duhet të bëjnë planifikim të duhur, sepse ata edhe para xhelses edhe pas xhelses duhet të sjellin mysafir në Islamabad, dhe për këtë unë i kisha thënë edhe oficerit të xhelses Alanës që të bënin planifikimin e duhur, që mysafirët edhe para xhelses edhe pas xhelses të vinë në Islamabad dhe të falin namazet e tyre. Gjatë xhelses kjo bëhet nga Hadikatul Madina Islamabad. Allahu të gjithëve u mundsoft të realizojnë detyrat e tyre në mënyrën më të bukur. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.